Çuli, sipas teje, ti e beson sa Fedgjicin që thotë ma futën kundërshtarët? Dhe pastaj për të më thënë diçka lidhur me këtë mjeko ligjorin, si do duk ty? Qiko, unë kam i perceptim që përbën edhe boshtin dhe temi të këti skenarit të sotëm. Që kjo është një revolucion i madh për të rëzuar... Jo, prit, nuk jemi të pjesa e rëzishë në regjizori, jo, të lutem. Unë e besoj që këtu ka i komplot. Pra në qofë si ti më pyet, a ka i komplot? Po, kjo për është pyetja, kush ja futi? Këtu ka i komplot. Këtu ka një komplot i cili... Kjo është komplot, diskutohet se kamerën se ka bënë vetë sa feti shkrete, kupton? Një komplot nga pjesë të opozitës shqiptare. Nga pjesë të opozitës shqiptare. Se ruajnë nga të vetë, thonë, nuk thua ruajnë nga kundërshtarë. Jo, është vërdet, po unë besoj që këtu ka qarqe në Partinë Demokratike, cilët e njojnë shumë mirë Kuksin, dhe njerës janë nga Kuksi brenda Partisë Demokratike, të cilët kanë ditë edhe pikat e tia dopta, kanë ditë edhe ku mundet që a i të ngacmohet edhe tjetë vulnerabël, edhe kanë godit në shenjë. Pra është një komplot që ka brenda dhe arsye financiare, por që ndodhë nga segmente për muat Partisë Demokratike. Bukur, Çuli, kishtë një shka për të thënë se më vërarej që ishe kishtë dëshirë të shtojë dishka të moment i fisë e Karamuzhë. Jo, aty kishtë vetëm këtë pjesa e arritjes Nirvana, starti për të arritë Nirvana, ka gjithmonë një ngërç. Si e bërëtë? Si shtë e përqeo kjo? Starti për të arritë Nirvana, ka gjithmonë një ngërç. Ka një ngërç. Po, është... Jam më duhet kjo pjesa aktoriale, kërë e bëngë shëtë dorë. Se starti për të arritë Nirvana, pra është momenti që... A i momenti që kap qjellin, të kap është qjellin, të fluturosh një qjell. Edhe me seksin onal, duhet thënë që duhet jetë femra që e bënë, në këtë ras duhet jetë një mjeshtre, pa parë që të arritë në atër Nirvana me mashkullin. Normalisht po. Seksin onal nuk është a që thjesht për të arritë në Nirvana që kolaj, që arin të bëjnë mashu një dhe venë Nirvana pas forësin fare. Ka, po kjo është debat tjetër, mund të bëjnë, po doni ju, po sështë momenti sot. Jo, në basër është 12 mund të bëjnë. Jo, po sështë erotik kjo debat fare, kjo është shkencëtor i gjithi. është laksari, është vetëm, jemi vetëm në shkencë të momente. Pasat vitë e pyetja kusha fetë gjithi, se kula nuk e mbaroj. Zoti Curi, filozofi në këtë ras, ose psikologu, që kishe për thëmë për të mjeko ligjorin, po shkurtimisht të luhetem, Curi? Jo, aty vje rrede... Se përpara që të dhaftem pas pakte. Përveç opinionit andrologut që mendojnë që Safeti ishte në andropauz, pra kështë probleme me ejakulimin, rast ishte dhe të kompleksi Freudit me që do të bim shkenc. Vetëm të shkenc. Vetëm mos qesh të lutem. Ti qesh vetë, ti kërë ke pislikën mund të qesh vetë përpara. E ka pusjesh në Brilande, e ka pusjesh. Atë momenti se mbando të ajo me bërë po. Dhe me dhe Freudi thot që gjithka që bërë njëri unë jetë ka lidhje me komplekset e ti seksuale. Edhe Jungu pastaj e plotëson, nuk bje dheri në fund dhe akord, po sigurisht ka një pjesë seksuale të njëri u. Dhe përsaj përket videos në fjal... Dhe më thosht e kush ja futin, që të rrim korekt pyetjes të kemi në ekranë, dhe njerës dhe reagojnë porqë. Kush ja futin, kjo është e thjeshtë. Çuli thot, Çuli beson Safetit, është me tezën e Safetit që ma futin kundërshtarët. Ata që s'më mund të do zgjedhje, më mund të kshu. Kjo është thelbi Safeti sotë. Shikoj, është një video që është bërë me qëllim, dhe me të nuk përse... Të teknikat e përgjimit do e lë Karamuzhë, nëse a i është specialisti. Po, vetë mua një gjimë më bëri përshkipi. Ti politikisht me ndonë që... Ajo kështë një moment shikon nga kamera, kështë që ajo e ka djenin që po filmohet ose është e filmohet. Jo, jo, mos ja futko. Po, ajo gosa shikon direkt një moment objektivin e kamerës. Pra, shë E kanë rekrutuat të? E kanë pasur... E kanë rekrutuat të? Po besoj se... Se zërë ashtë... Ne hipoteza për themi, është... Kushtë të rekruton një erët, ka rekrutuar dhe erët tjera, vjen. Si, si kula, si që kjo? Kushtë është parim shionazhë kjo. Kushtë të rekruton një erët, ka rekrutuar dhe herë më për para. Po, qëli ka kjo me kontekstin që po prasim, me një gjarë? Pra, që ka shumë si që të ka qenë rekrutuar dhe herë të tjera më për para. Po, pse ka qenë rekrutuar një erë kjo vajza? Po, kushtë rekruton një erët, rekruton dhe më për para. Ora, nuk është herë e parë që bën këtë gjë. Prapë s'po më kuptuam, flasë në rastin konkret, ti e njefë të vajzën kushtë, se ti më të nuk e njofë. Jo, më shkruaj njërës nga dursit të ashtë e njojnë dhe po më thonë që ka... Ka qenë rekrutuar dhe më përpara? Po. Dhe Safeti e din të këtë gjë? Këtë nuk e din. Se ka dita e si e ka dita, faqë, faqë, lutë. Apo duaj, këtë nuk e din. Burime dhe shë fundi, ati gjithmonë. Në vazhdo. Shumë. Në pjesën e hetimit do shikohet të gjithë reprimtaria. Po ajo që thotë Curi, më falj. Pra isha duke thënë që aty vjen re disa komplekse dhe freudiane, pra që çlirimi seksual i personit në fjalë nuk ka ndodhur plotësisht. Pra njeriu kalon në disa faza në jetë. Pra ti të duk raporti mjeku ligjor? Raporti mjeku ligjor më duk... I sakt. Jo i plotë. I ti nuk është zyrtarë. Pra nuk kanë kaluar në fazën psikoseksuale të komplekse dhe freudiane që shpjegojnë më shumë psikologët dhe psikanalistët.
që ne nuk e vlen të futemi sot sepse është po do një kohë të gjatë sepse shumica e këtij populli nuk është çliruar seksualisht dhe këto pastaj dalin në këto lloj video që qarkullojnë. Nuk ka se çlirohet por derisa këtu edhe ato pak vende që domethënë përderisa këtu jo nuk është bër, nuk është bër në fazën fëmijërisë pra se çlirimet seksuale të vërteta bën 0-7 vjeç. Po vërtet është. Nëse tani në gjatë fëmijërisë nuk kalojnë këto komplekse, ato të ngelen gjithë jetën pastaj. Dhe prandaj shikon ato shtrëngime nofullash që duken në video. Turi kush ja futi safetin? Po duhet të shikojmë kush është pas asaj gocës nëse ka bërë filmimin ajo. Me logjik, me logjik. Ti mendon që ti Llanasi ta fut njeriu jot apo ta fut kundërshtare? Ta fut dhe vetja, sepse po të ishte bërë ajo video në një ambient privat, asnjë nga mediat nuk do gozonte ta transmetonte. Sepse deontologjia mediatike nuk mund të transmetojë një video intime private. Ore, ta fut vetja dakord me Safetin, vetja. Sepse kanë kapur me zor pra Safetin aty. Po çfarë po çfarë? Po i kanë thënë kush e ka vënë kamerën në burgut ideja. Kamerën nga ajo që shoh unë ka vënë ajo vajza vet. Po tallesh ti. Po sepse shikoni moment objektivin pra. Ja këtu duhet ta plotësoj Curit që ka një vështrim të saj në fund dhe kjo do të thotë se ai Çaku kur mbaron Çaku mbaroi filmi pra. Po pra ajo edhe shikon, ajo duket sikur thotë e mbarova këtë punë që kishte. Në koshën e saj ajo shikon kamerën. Në inkonsh duket sikur ajo mbaroi domethënë ç'kishte për mision. Pastaj nëse ajo është e vënë nga të tjerët, ore në ato pozicione gjithmonë duan ta fusin. Puna është mos ta lësh ti tjetrin ta fusin. Po gjithmonë hipotezë se nuk të gjitha janë hipoteza. Gjithë janë hipoteza. Por të thash është ky dyshimi imi që ajo shikon ose mund të ketë parë në një objekt për shembull ajo vajza në një objekt të huaj për zyrën. Për shembull zakonisht këto po pra shkoi profesori. Mos ka pas Skënderbeu. Shihen mbas një ore ose mbas atyre që aromatizojnë ambientin ose mbasi Chelsea makinash, dhe mund ta ketë parë një objekt që ka thënë ç'sh kjo gjë që s'ka qenë në zyrën e Safetit ndonjëherë. Bravo. Pra, edhe ta mund të jetë pafajshme fare. Po sigurisht dhe ka dyshuar, ka thënë ç'sh kjo arrush për shembull aty. Ah, bravo. Aty. Sa të shihen kamera zakonisht. Gjithmonë që s'u ka vënë vetë. Po le dio. Ka edhe një lëvizje të çantas aty. Sa çantë thua ti? Ka një moment kur ai objektin nga i cili do është i vendosur kamera ka një lëvizje. Edhe se do ta sqarojnë gjithë dinamikën. E ajo duket në fakt se duket sikur afrohet dhe largohet, duket sikur profesionalisht madje kamera punon sikur kamera në fakt punon me objektiv. Kamera punon me objektiv në atë moment. Çështja është kjo është tjetra gjë e çuditshme. Që nëse ndodh kështu dhe zoti Gjici që pretendon ato që thot në deklaratë bën një na fut të gjithë në një kuadrator le të jemi rata, bën një denoncim në prokurori. Atëre hetohet edhe më te, sepse problemi është zoti Gjici thotë këto gjëra në deklaratë. Ai thotë kam pas marrë një intim me atë vajzë më por kam kohë. Por nuk bën denoncim në prokurori për shantazh në këtë rast. Hipoteza po themi se. Po dëgjoj. Sepse shantazh është vepër penale më. Spionazhi kur do të ta fusi, nuk ta fut me një femër që ti e takon sot dhe shkon sot në natën në krevat. Nëse fut një femër që të bën për disa muaj për gjithë publikun ndërkohë. Ju të katërt jemi dakord me falçën për ta. Jo, falë. Jo, jetë ka dakord jemi që ja ka bërë kundërshtari politik. Jo, prap po kam ngul kjo pjesa e fundit fare se tani më kujtuar. E kam parë me shumë vëmendje pjesën që është shumë e rëndësishme kjo. Kjo objektivi duket sikur afrohet dhe largohet. Pra duket sikur përpunimi i materialit ndodh në çast, sepse në përgjithësi kamera është fikse kur ka një përgjim. Pra jo, është fikse, pra nuk ka objektiv që afrohet dhe largohet. Si motivua ka qenë dikush atë brenda? Jo, nuk ka qenë aty brenda, mund ta ketë drejtuar kamera që me telekomandë. Atë se apo si jemi te kamera, pra mund të kushtoj të fut. Atë le dio. Do ta them gjithë dinamikën unë. Ja, një sekond. Atë kalojmë, ej, më vjen mesazh, po më thotë mos e nxjerr emrin. Është regjisor filmi. Atë. Më thotë Çan, më beso thotë se unë në Net Kinemas e di mirë, ajo shikon thotë dhe heq kamerën në fund thotë Net Kinemas e di mirë. E shef? Si e din mirë, pse çdo më thotë. Ja, do ta them jo, se. Jo, merret me kinema pra, me shumë sakt. Do ajo shikon dhe në fund e heq kamerën. Jo, vetëm kaq, jo vetëm kaq, po dhe psikologjikisht në inkonshën e saj ajo ka një ndjenjë faji dhe nga frika se mos zbulohet, her pas here shikon vetë nga kamera. Gjithmonë nga sa mund të dyshojmë deri në këtë moment se ka një specifik aty që do ta sqarojë. Jo, po do sqarohet, do ta sqarojë. Le dio. Dinamikën. Le dio, kalote pyetja tjetër, është e njëjta, është e njëjti aktualitet, është e njëjta fabul.